Shqiptarët kanë festuar në të gjithë vendin 112 vjetorin e pavarësisë, ku sheshet kryesore u veshën me flamurin kombëtar. Kryeqendra e festimeve mbetet qyteti i Florës, ku ngrit flamuri i pavarësisë nga Ismail Qemali. Qindra e qytetarë u mblodhën para sheshit të flamurit, ku përcollën urimet e tyre për këtë datë të rëndësishme. Atmosfera është mjaft festive, është mjaft e bukur për të kujtuar këtë ditë të ndëruar të lavdishme të flamurit tonë kombëtar. Gjithë të mira dëshiron festës edhe popullit. Urojmë gjithë shqiptarëve festën e flamurit. Dëshiron çdo të mirë. Fantastik, po kish bërë më mirë. Edhe më mirë. Po. Çfarë mungonte ishte pak? Ishte pak më shumë njerëz. Vin nga Peja. Ndryshe kjo madhëria më e madhe e kombit shqiptar. Lumë gjakuj Kosovarve, që Ismail Qemali të celebron të 28 ndarik për klarë. Jep, falemderit edhe ju. I pranishëm ishte edhe stërnipi Ismail Qemalit, i cili ndau emocionet e ti në këtë fest të rëndësishme. 112 vite, por ishte si të ishte viti i parë, të paktën për mua, sepse emocioni kur shet të ngrihet flamuri është gjithmonë i njëjtë. Emocionet e njëjta me ato që ka provuar Stërgjyshi në 1912. Urimi im për popullin shqiptar, e shkuara është e shkuar tashmë, të shohim drejt së ardhmes dhe uroj që Shqipëria të ketë një të ardhme të ndritur. Edhe i qyteti i Rrëshenit u mbulua nga ngjyra kuqezi, ku bashkia Mirdit kishte zhvilluar dhe një aktivitet të shoqëruar me këngë valle. Mirdita, treva simbole e qendresës, u kthye në një magnet për vizitorët e huaj për festën e flamurit. Me qindra e qytetarë nga mbartrojet shqiptare, ju bashkuan atmosferës festive, pjesë së cilës u bën edhe ish luftëtar të UÇK, me origjin nga kjo trev që erdhën nga Kosova për t'ju bashkuar festimeve të ditës së flamurit. Ne përcjellim traditën shqiptare, edhe besojmë se nuk duhet me merra kur vlerat e Shqipërisë. Shqiptarët sot në vit janë të gjithë bashkë, për bashkimin tonë kombëtar dhe besojmë. Shqiptarët din të festojnë dhe ja dalin, ndaj unë kam një kërkes nga gjithë shqiptarët ku do kë janë, sensibilizim, mirëqenje, bashkim, tolerancë. Festime për ditën e pavarësisë janë mbajtur edhe në Tiranë. Kryeqyteti përjetoi atmosferë festive në ngjyrat kuqezi. 112 vjetori i pavarësisë është kremtuar edhe në fjerë në atmosferë festive kuqezi. Në Gjirokastër janë zhvilluar homazhet e varrezat e rilindasve duke vendosur kurora me lule. Kjo datë me rëndësi të veçantë historike është përkujtuar edhe në Berat në memorialin e dëshmorëve të kombit. Ceremonia nisi në tingujt e bandës frymore të qytetit e më pas u kryen homazhe në memorialin kushtuar pavarësisë. Festime kuqezi ka pasur edhe në qytetin e Korçës, ku zhvillua ceremonia e ngritjes së flamurit pranë zonës këmbësore në memorialin e ushtarit të panjohur. Sheshi para bustit të Aqif Pashës në Elbasan u bë pjesë e festimeve në kuadër të 112 vjetorit të pavarësisë. Festime ka patur edhe në Shkodër, Lezhë, në të gjitha qytetet e vendit, ku zhvilluan ceremonitë e ngritjes së flamurit shoqëruar me urimet e shqiptarve për ditën e pavarësisë.